Të Zotinaci, nga pikpamja teologjike, madhështia e Zotit, si afirmon Zoti vetveten dhe si i drejtohet njeriu për të afirmuar madhështinë e vetvetes gjithmonë në termë absolut? Sipas konceptit kuranor, fetar, por edhe sipas logjikës së thjeshtë, nuk është gjë e vështirë për çdo lloj shtrese njerëzore që të kuptojë madhështinë e Zotit, sepse çdo ditë sapo zgjohemi, sapo shikojmë, shikimi është një nga krijimet madhështore të Zotit. Në kohën që përshëndesim dikën mirëmëngjes, kemi shprehur madhështinë e Zotit që i ka dhënë njeriu të folurin. Në kohën që fillojmë mendojmë, kjo është një nga mrekullitë e mëdha të krijimit madhështor të Zotit. Kur ecim, kur lëvizim, kur jetojmë, zemra e njeriu, qarkullimi i gjakut, qelizat e tij, të gjitha elementet e tij, madhështia e Zotit janë. Njeriu mbasi del nga shtëpia e tij, vazhdon ballafaqohet me madhështinë e Zotit. Është tjetër gjë që një pjesë e njerëzve e harrojnë. Dielli është element i madhështisë së tij. Qielli është element i madhështisë së tij. Rejt janë element i madhështisë së tij. Pemë dhe gjelbrimi dhe oksigjeni që ato nxjerrin është element i madhështisë së tij. Të gjitha kodrat edhe malet janë element i madhështisë së tij. Kur vjen nata, yjet edhe hëna me fazën e saj janë një element i madhështisë së tij. Zbulimet e fundit të planeteve, të galaktikave janë element i madhështisë së tij. Zoti në Kur'an drejtohet qartë dhe shumë herë dhe thotë: "A nuk e shikoni tokën se si e kemi shtruar? A nuk e shikoni kodrat se si i kemi vendosur? A nuk e shikoni flakëruesin që flakëron në qiell për diellin? A nuk e shikoni shiun se si ne e zbresim në mënyrë të mrekullueshme? A nuk e shikoni se si e sjellim natën dhe ja u bëjmë mbulesë që ju të fleni në mënyrën më të mirë?" Imagjinoni një njerëz në mënyrë të thjeshtë shkon darkë në shtëpinë e tij dhe përpara se të flejë duhet fikë dritën, që thjesht flejë rahat, të flejë i kënaqur. Ç'është mendimi kur Zoti i gjithësisë lëviz diellin? Në anën tjetër të perëndoj që të vijë nata dhe ne të qetësohemi. Ç'është mendimi atij që fik dritën e tij dhe atij i cili lëviz në mënyrë të madhërisht diellin? Te lëvizjet e Zotit gjithësisë, te janë argumentet e Zotit gjithësisë, i cili thotë: "Ja u zbresim juve me bollok shiun, ku keni kopshte dhe burime dhe gjelbrime dhe fruta të mrekullueshme." Çdo gjë nuk argumenton asgjë tjetër përveç se madhështisë Zotit. Gabimet tona ngelin tek ne. Ne herë madhërojmë vetveten tonë, ne herë madhërojmë pushtetin, ne herë madhërojmë pasurinë, në herë madhërojmë pasionet tona. Në të vërtetë, madhërimi real, universal dhe absolut i takon Zotit gjithësisë. Ne muslimanët, edhe muslimanët, ne besimtarët edhe besimtarët, kemi kuptuar që në të vërtetë madhërimi i padiskutueshëm i takon Zotit gjithësisë, atij i cili është i gjallë edhe nuk vdes kurrë, atij i cili është i plot fuqishëm dhe i gjithpushtetshëm, atij i cili është me drejtësi absolute dhe i paqshëm universal, atij i cili është i dashur me krijesat e tij, po dhe i drejtë dhe ndëshkues, atij i cili i takojnë emrat edhe cilësitë më të mira. Ai thotë në Kur'anin famlar: "Është i gjalli, është i përjetshmi, është i plot fuqishmi, është i shenjti, është mbizotruesi, është shpiksi, është formësuesi, ai është krijuesi i qiellit dhe i tokës, ai ka emrat më të bukur, ai është falsi dhe ai është i drejti." Pra po ta shikojmë në gjithë këndvështrimet, ne në çdo aspekt jetës tonë nuk vërtetojmë asnjë gjë tjetër përveç madhështinë e tij. Problemi njerëzor është që ai devion nga rruga e vërtetë. Njerëzit pyesin: "Kush është Zoti?" Zoti thotë Kur'an, thuaj Zoti është një. Të gjithë kanë nevojë për të, ai nuk ka nevojë për kënd. As nuk ka lindur kë, as nuk është i lindur, dhe aty askush nuk është i barabartë. Thënë: "Ku është madhështia e Zotit?" Thuaj thonë Kur'an: "Zoti është një dhe një i vetëm. Ai është Zoti i gjallë dhe nuk vdes kurrë. Atë nuk e ka pas kotja dhe as gjumi, çfarë kanë qenë dhe në tokë është vetëm e tij. Kush mund të ndërmjetësojë tek ai pos me lejen e tij? Ai din të tashmen dhe të ardhmen, të tjerë din shumë pak nga dituria që ka ai. Atij i takon madhështia, atij i takon lartësia. Ai është i cili ka krijuar gjithçka, ai është që e kontrollon gjithçka, ai është që ushqen mbar botën, jo vetëm një herë në ditë, por nga 3 herë. Ai është i cili pasuritë e tij i ka hapur." Prandaj na drejtohet edhe thotë: "Drejtoni Zotit juaj, si ju ka dhënë pa bërë ju asgjë. Nëse ju bëni besimtar, nëse ju faleni, nëse ju agjironi, atëherë dijeni se pasurit e Zotit kurrë nuk mbarojnë. Njeriu i mirë shpreson poshtë, e ul kokën poshtë, por ne nuk kemi kafsh. Ne Zoti na ka dhënë një qendrim korrekt të drejtë, të jetojmë dhe tokën, po të shikojmë dhe qiellin. Të dim të jetojmë për veten tonë, po ta besojmë edhe Zotin, ta adhurojmë atë dhe ta madhërojmë, na japi dhe të vazhdojë nga mirësitë e pakufishme që ai jep njeriu." Desha të them në një përkufizim: çdo gjë argumenton madhështinë dhe plot fuqishmërinë. Dhe ka vlerë të madhe meditimi në Islam? Pa diskutim. Për të zbuluar gjithë ato, sepse njeriu shikon, si në Kur'an thohet, ato shikojnë, po janë të verbër. Ato dëgjojnë, po janë të shurdhët. Njeriu duhet shikojë dhe dëgjojë, pastaj ti meditoj ato. Pastaj duhet
mbi gjitha dhe një zemër e pastër.